Qyteti i Durrësit ka një traditë mirë në kultivimin e artit të pikturës dhe mbështetjen e artistëve. Traditë kjo që është ringjallur dhe po zhvillohet nga brezi në brez. Në këto breza të rinj piktorësh po spikasin edhe talente të veçantë që pretendojnë për të lënë gjurmë në historikun e kulturës së qytetit dhe të vendit tonë. Për këtë dëshmon edhe një ekspozitë e organizuar nga piktorët e rinj të qytetit në Galerinë e Arteve Pamore, Nicolette Vasia. Ajo përmbledh rreth 90 punime në stile të ndryshme të 13 piktorëve, nga të cilët ka punime në vaj, grafik e të tjerë. Autorët janë të rinj, të moshës nga 8 deri në 15 vjeç, duke dëshmuar kështu edhe talentet e shumta që Durrësi ka, talente këto mjaft premtuese për të ardhmen. Drejtuesi i kursit të këtyre piktorëve, Bartyl Veselaga, flet me entuziazëm rreth pjesëmarrësve në këtë ekspozitë, si dhe vlerat e reja që pritet të dalin në pa në të ardhmen. Pjesa dërmuese janë gjithë punimet që janë bërë me model, kurse ka dhe pjesë krijimtarie, siç është ky portreti krijimtari, siç është puna e Eugjinit me djalë shumë impresiv, që vjen puna e bën pikturën, jo pikturë për pikturë, po bën pikturën ashtu siç e ndjen ai, ka shumë nerv, pëlqen, është shumë shpërthës. Po ashtu edhe i qon tjetër si quhet Endri, edhe mjaft i talentuar, është edhe i gosti atë Sara, edhe jo, ka punime shumë bukura. Po gjoja që më bëm atë përshtypje që nuk mund ngrenë si herë, vi me shumë pasion, edhe rrinë dhe qikë me komatë zjatën, që dhe punë është e dëshirë për artin. Kjo nuk është ekspozita e parë e këti grupi të rinjë piktorësh, dhe kjo nuk të jetë as e fundit. Në këtë mënyrë, nga ekspozita në ekspozit, piktorët rritë në moshë, por edhe profesionalisht, duke u bërë kështu pjesë e rrugës e gjatë, por të vështirë të artit.